ni pet kalamoi ve chin sa tha ya hong shum at pet ene leshum chi ere ne her mi chi thin tha me honga kupushkuin sa her shkoj sa o prapa ke kupushkuin me po ata vllaznin so donte me shkon Kosova ta be mi po vllaznin ku vllaznin ja ishin dekret ku me qum. Përshëndetje miq, jam në Bafra në Osman Veli Kyj. Kjo është shtëpia e shqiptarit Ömer Goranit, nga fshati Gorani. Jam misafir këto ditë me bërin qizime me shqiptarët e Turqisë këto në Bafra. Mashallah nuset me pas qef me i pa. Na kret nuset Arnaut ka kina. Kret Arnaut ka qek. A më mujtë më shku në e Prishtinë. Zdo vete më shumë. Jo, po është të skumujnë. Me shku, a? Shkrim, shku. Shkrim bashkë, bre. Po shkoni bashkë, bre? He, ku më shku, vëzëm, so lira, është da lau e di. Ama, ke gjithë këtë bashkë, gjithë këtë tokët e një po mendan për lirën, për më shku me pa tokën atje. E, ku më gjithë, ku më gjithë, ti ke përnu, e me klije, e me klije, po e ki, e mu his ma u dhe në pa orë me ty se lirë. Qa thonë ta mëjna, nuk po kina pare thonë me shku në Kosovë, a? Po shanë, po valla i ka shku derin me ke i ke pare, që si pas ke me shku në Kosovë? I ka mu ju mu ju me. Po për je burit vetë dhe herë. Një je burit vetë, po burit me redek, se për je jetë lek burit. Unë në Kosovë jetë, da burave jetë njëtë. Në Kosovë jetë, në Kosovë jetë, në Kosovë jetë, në Kosovë jetë, në Valla i hajde dhere në shpis e ke të hapë me hajde rrisë sa dush, a do marrë me nejti vjetë? Hajde me gjithë zemër e kam. A punin, si ti e japëm. Se na porën nuk hargjitëm. Kret burrat porët. Burrat ta fitojnë lekun, gratë ta majnë ekonominë. Burrit fitoj. Burrat grotët porës mojnë. Në Arnaut jena, këzëm, në ashtu tyrqit burrat japin grove porë. Ama Arnaut, jo. Në burre e epen, burrat e sijet në vitë. Ama, ama, kime vetë, kime honë biletën mërë. Ma, pu kam qemë më shku, i kom dojt, i kom tezë. Qashtu? Qashtu? Me të mirë, me të keshdin. Ha? Qashtu sa mirë pëkut? Le da. Përshëndetje miq, ju përshëndesim përsëri nga Bafra, jemi në fshatin Osman Beyli. Kjo është një fshat që masivisht banohet nga shqiptarët si 18 fshatëve të tjerë. Jemi në familje shqiptare, jemi me nënat shqiptare, me motrat shqiptare, por çdo person është një rënë, çdo person është një histori. Ka ndjekur gjyshin, ka ndjekur stërgjyshin, ka ndjekur të mëdhenjt, por ato që ka ngelur nga të parët e tyre mundohemi të transmetojmë. Mirëdita na. Emrin çish e kishe? Emine. Emine ke emrin na? Po mbi emrin çish ta thoj vllagapin? Basali. Basalia, je Basalive, a? Basalive jena. Basalive jene, po zonja motra është? Emni ty që shta thoi? Selma. Selma, edhe ti e Besalive je? Ja, në kërë e Besalive. A jene motra, jo? Jo, am qërë këtë zërë. Am qërë, ha, jene qikat migës. E, atëherë dhe të mësojmë, pra si shikoni mund këtë ardi familje, po janë shtuar. Baba jëtë, emni që shë kishte? Arif. Arif Basalia. Arif Basalia. Po baba jëtë? Sinan. Sinan Basalia. Pra, si duket kemi një familje të gjerë. Këtu Turki ku shkartë, pa e marim i herë me motrët e madhe, të se të hapë një kësë nabë, dilë më? Jo, unë me madhe. A zëma s'fende bashkjelëm, po nësë odë si zë geqenë, sa në miras ke i gjanë në të më shullësëm, dilë më? Jo, a jam mëtë, a e vëgjë është ta. E vëgjë është ta jo? Kjo. Me vëgjë së t'ja është? Jo, jo, nëse onë është ta. Sa viti kjeti në? 60 vjeqë kjeti në, o po fshë 100 vjeqë i shala. Anë Turki ke lejta? Po nana ku t'ka lejt? Këtu. Po baba? Këtu. Nana e baba ka lejt në Turki, a? A, ju. Ata Mëmleqet? Mëmleqet ka ndekë? Nuk ju ndekë, ati e ju ndekë, këtu ju ndekë. Këtu janë ndekë? Eve. Ati janë ndekë në Kosovë, a? Po, po, ati e ju ndekë. Qa viti ka marrë këtu në Turki? Ha? Ne zëma ndjerë me shtetë Turki? Shumë, ishte Sovjet, 70-80 vjetë, po. 70-80 vjetë, a? Tabi. Baba, sa vjetë që ka arë në Turki? 7 vjetë. 7 vjetë që ka pas baba, ku ka arë në Turki, po nana? 3. 3 vjetë që ka pas nana, a? Baba e emnin që shë thonit? Ar... Baba së emnin? Bo. Baba e emnin që shë kishte? Arif. Baba e Arifit? Beshir. Beshir. Nona e babs, nona e Arifit, pra babë gjyshja. Qa patë kës? Qe... Baba anën ismi nejdi? Arifinin anësni ismi nejdi? Ajdin? Sabile. Sabile e ka pas emnin, a? Sabile. Atje janë Basalit, a? Basalit. Ka marrë para 80 vitesh në Turki. Janë shumë u bëku një nëna, si jene akon me sile a boba,
I vel baba kur u pa dek, ishte 80 jashtë, 70 ka po. 70 ka pas baba kur u pa dek, kur ka vdek baba? Baba që 14 pa baba ka vdek vitin 90, baba i ka pas 70 vjet kur ka kur u dek. Pra do të thot që ato kanë ardhë 1920, 1900, 1925, me shpia, me tëk, me kret, atje i kishin mit. Ka e pas shumë tok atje? Tapi i kishin post, tëk i kishin post, shpia të kishin post, kret i kishin post. Sora pe atje i tishte, këta sora vesh, tesh atë vesh. E, nani mi gjekna post, ajo gruja mi gjesishte, ajo i djeni ish pas martu atje. Po, mi gje emri që kështë kishë pas? Që ama ai këtu i shkon, Muhammed. Muhammed e ka pas emrin ta. Ondan sonra, ata dolin pe atu i mor, i thëjnë asoj qikjes vete që aje jeni shmartu, apo rënë të burre, apo vjen me neve, se na po shkojnë e neve pshkit po na mysin. Pra, agja me gjithë familje, ato arë prej Turki? Të Turki orda jo. Sora kështë thonë, apo rënë me burre, apo vjen me neve. Nash me neve, hajde, mos arë më kur neve s'ki më na po. Se s'ki në më këthe më nash? Jo, në shpit, për na mjusin shkit. Na më kur s'ki në mjusin. Ama, i shumë zullum i këshim për. Sora, ajo që të më ordhen kënejna, ajo nuk se martu në më shku këtje kënejna, bo banona, më shku kënejna, buhë jene isha martu, zesha dha ka më shku, bëhtet, kohën. Pa dha shgjë e s'po vinë po rrinë me burë. Nona vete po vete kishe në vëllohi nesh me burë, më kur neve s'ki më na po. Onda sara, kjo u, qysh me lanë unën e popën, edhe në burë në gje. Kër i shorë të sara ishë martu, gjinë e mene Ahmet të rejgja o konë këto, ishë martu me to, kur thëjke një ditë se këmë po. Kur thëjke një ditë se më këmë po dhejke, Zullom, zullom, thë kemë zonë i ofti burë që e lash atje. Pse, si nuk e ka pa, nuk ka pa burë i këtu si o martu? Ha? Qa nuk ishte pa? E ishë martu këtu njeri rekto, asi këto bilikur, një disë se kishë bo, thë kemë bëni vetë të dha burë i të orë njëna. Kë burë i si o martu, a ke burë i kesh, ha? E ka rrash? Të, e kishë rrash shumë, i kishë donë burë që përshkanë atje vetë kur, një ditë mëse papësh. E o erë dhe thëjke e martëve e kishë gjerë të mi, asë i veç kur thëjke stufës ke shminës më ka iqë. E lashtë të gjatë i burë, në erë dhe. Se nona boba thamë, thamë që kur e beti e beto dhe amot tjo, s'ki më na po neve, se shkit neve për nami që na po iqëm. E që vënë sara pe atjet e të vinë këtu ishinor, këtu ishinor këtë rëmë këtu bja. Ka pas rrume në Ermeni shumë këtu, ha? Rukë të i thonë grekë. Sora hyqmeti i me këte që atje në kurtepe, torë pe i Samsungit atje kurtepe, ja është bomë bërsh veni, e i me këta të hëndë e qënë atje i lenë. Asë shpija, gjurë të dëmë dëzë një vetë. Shumë kishin pas i që bukë, jo, u, jo, shpija, jo, kur gjë, jo. Me foli, jo. Kur gjë, kur gjë. Onda në sora rrinë atje njësë dhe sovë, atje në kurtepe. E sora qëtë hyqmeti, gjinë e këta rumatit i nëzërë pëjtu. I nëzërë pëjtu. Sa bukur për mahtu. Sa bukur për mahtu këta rumatit i nëzërë pëjtu. E nëzërë rumat pëjtu. E nëzërë rumat pëjtu. Rumë në Turqi, në gjuhën turke, rumë i thojnë popullësisë sa saj kohë e popullësie greke. Që ka që e mendosur këto? Onda sora e kopi një njekin, sora atë atë jo dhe vinë këtu shtatë vlazni, vinë këtu jeve shtisën, kështë shpia të rungët, qia, asë, hajnë me tërë, jeve shtile, po që amë humër, kur shë gjë? Nuk ishe pas asë gjënë të herë të, a? Shkishim po, gjë i lalla. Sora, aj hyshmeti, ka një gjëhu,
mirë, krune, me këtë një birë, marën një kënë një besi bupësi të shka, ka një sëpë të aman. Shumë kishë në kalamosh, a? Kalamosh. Kalamosh kanë marë atëherë. E më kalamosh, e më kalamosh, ku në gjërëqen, krune kishë në brunë. Këta sovi, jetë që ashtu, sara pëndojnë, asë ishin, Allah shkullosën, me të tonat e patëm bërë. Erë shej, jok, jok. Gjitha i kini tani, a? Ha? Gjitha i kini të ashtu, të ashtu i kini. E rrate, tonat i kini ashtu që ishin qëtarë, po atat më lajtë shumë kishin i që këzëm. Ata shumë kanë heqa. Unë, bo, bo, e kera me ti, a shku në te, në Samsun, ku e është drip të edhe. Po. Me kertive, ma qinë jo, ku që era. Me kërtive dhe kë dy në të ke menzi jena shku në Samsun, në thes kalamosh me mua. E këshin pas mor në thes kalamosh, e vine, e vlunj, e të mledhen 7 laznija, grot, atë e këtë, e hojnë. Qa me unë dy dit, gjene u bitës, gjene unët. E prejshën dhe kena bikshën dhe i ka një ljup, ka një ase, e prejshën, buksko me unë me të veç, mishin qatë unët. Shumë këshin pasit. Shumë kanë pasit. Qënke, me kur gjusë s'këshin morë që për atje, ka një stynë dhe bashkën dhe të tërë të në kur gjujo. Asi gjoja, në këtë nuk ka pasit. Ha, e këtë nuk ka pasit, ka qenë fukara në të pasit. Për fakir lek, mu vesh, mu desh, mu rohë, dhe kesh të eshë një qëllim e bishën krejt. Qa këshin pasit. Onda sora ishte qartë e qartë, Allah shkyller osën, krejt u martun, krejt ishin qëlluk qëgjuk saj bëhë, zora me shpija e me tëke, me tonat minirat i bojtë. Kanta në ja? Tonat minirat, jok, jok janë. Kretë. Unë Kosova e në konë në herë? Ha? Jok, që anë ku mu shku, atërës mi që mu shku. Po më rapë nuk shku nësi herë? Ha? A kena qepo? Qitash të kena qepo? Atërë, ata ishin bëhë i lavak, s'kishin qep mu shku që. I këshin ishte, ha? I ka marë frika, ha? Ishte. Kanë hejtë shumë presë. Sora, e vinë ishte këto sovjet që ashtu, shu që ratë me të të natë mirë ato bënë, ama ishte, nuk ishin qefë më shku. Po atje në Kosovë, prej kajt, a kishin pas, tokat e shpijet, ku i kishin pas, atje në Qakatuni, në Kosovë? Po, Kosovë. Në Kosovë, Qakatuni? Sedi, Hangi Kjoj, Hangi Shedi, ato, ato s'pedi, Prishtina i dhe. Prishtina, do, do. Pre fush Prishtine, fush Kosovë, ka narë shumë në atë kla. He, onda nësora i kishin pas një e këta fnena, ishin pasor. Pa kur që hojë kësa... Pa njeri, a kështë në vëra prej atynet? Ha? E ishë dhe kush atje? Jo, jo. Nuk ishë dhe kush? Nuk ishë dhe kush? Ama, i kështë në nësë sërë, dullë, së dullë, musë dullë, ne së këtë primysëm. Sërë ata apartë të parë, pa kur që, dy njëtë ishë ndollë ishë në orko. Arë, nuk ishë në pasat, ja? Ora, kështë në posat? Jo, pushk, nuk ishë në pas. Jo. Sila, jo, jo, s'ishtë në posë. Ta ka pas morë krejt pushka, dhe kanë pa pushka. Pa pushka, pa kohë, që sa dojshë, ne e tene e sa dullë, dhe mos dhe për i mjësëm krejtë. E i ka nërë shpijat, e i ka nërë arë krejtë, krejtë. Asë nuk i kishë shqit, ha? I falë shqit një more, zorë ishë ndorë për atë ujtë morë. Me shpëtu krejtë, ha? Ta pi që nëmë krejtë i kishë në leonë, që a ki veshë, trotë me qatë dojshë në ujtë. Po atje në akrabaj kishtë ngell ma nanë sa babësa? Jo, jo, kretë, kretë ta ishin djetë 7 vladni, nonave të bobave të kretë ishin qushin e ullë. Qa më përë përna mysin e tha. Sorat nonës, nonës ajri, nonës jëlan ishin këmë. Jëlan i kanë basona? He, nona me 3 vladni, nona, boba e vetë, gjyshja, hullugris ata, në basari ata hullugris. I qesin e rata që ashtu, ata vijin në Lazis. Në Lazivin për herë përë, a? Vë. Aha. Ata, boba ata... Në ato në Lazi i kanë shku vetë, a i ka që shqeveri? I kështë që shqe, i këmet jo la. I këmet i në të ka, a i ka fashku në Lazis. I këmet i shkove, a të tërku në Lazis. E Lazi është një qytetë rreth 1250 km larkë Stambolit, qitet në jugninit të Turqis. Është një vend i banuar 99% 100% nga kurdët dhe atje rreth 7 fshatra në Elaziz kanë qenë shqiptar, biles shqiptarët kanë qenë ato të parë që kanë bërë edhe një xhami atje në Elaziz. Elaziz dhe një xhami apo ndar në Butlardë. Po, ai babgjyshi jam za atë i shkon Zahiri. Zahiri, babgjyshi. Zahiri, babgjyshi, hulugris. Ai shkon za atë usta. Ka qenë usta? Po, sora rrinë atje një 2-3 vjetë. Migja vetë, në nësë i kisho këtu në mezmelek. Migja nësë? Ka shineve që a nina, nina, është një. Asi migja vetë i shro këtu,
ata ishin mirë atje. Po. Kur smuhet papgjyshi. Smuhet për 3 ditë des. Ai. Kur des gjysha jet me 4 fëmijë. Ai i ri ishte kanë papgjyshi. I ri tani nona janë 3 vjeç. Oh. Ish me erë gjyshja re. Fëmija të vasër. Jet atje qamu për qamu i banë haber këtu një letër a dishka kishtu këna u të dreqi, u deken Zahiri, unë i me të me thmi këtu kur kam se kam qamu për. A ti në lazis hëmë? Për, në lazis. Sara kyqyot me një kertë kohalve. Gati një muj janë që i shku atje. Po 1252 km? Ha, i shku atje, e kish morë gjyshen, e fëmin, e ish orë shtu në lezmeni. Uff, a i ka qullë dajmë prej e lazize këtu në samë të bapë, e ka manë që më vdish burri, ngele me fëmit këtu, e zdi që a me vore dhe parë dhe ka marë. U shku u këna oti, e ka marë, e ka pu këtu në lezmeni, e ka pu në lezmeni, këta këtu ma hajret ishin orë, bunda këta i këshin pas në rejsh punët. Onda, sora ku vinë në lezmeni, sora boba rahmetlija i kish pas dhe grubja. I kish pas dhe gruja, një gëtër e kena posë. Në domë i kish dhe bobës gruja, boba 30 vjetë goti. Sora, ata aty s'ko kur gjë, boba i kish pas në reqë punëtë. Sora, boba thot që pimaru në ata kreti, këtu që i këndet ma jepin. Boba 30 vjetë, nona, dhe 15 vjetë. Veshtet na jepë do të tyke, e boba, Dungin mire kishin posta shumë, kishin bënuk të mire, kishin bë dungin mire, ata masanena ishin ope e ti. Onda, sora kur vin, i thot qështu, qështu, ha bukit, tam gjyshja shkon për boben po, boba ju këson qikjen ma është. E kopi në unë njepin 15 vjetë, boba 35 vjetë. E i merë boba ata, e i blen një horë, e jamaran shpin, dojt i qetat. Sora dojt punojten, asihen ishin ma pas martu, ishin asi. Sora nona ishte, me neve ishmet këtu, me bopen na këtu. Bu kadar kishin iq. Shumë ka njeka. Shumë ka njeq. Tabi, shere atyne, shumë ka njeq këta. Shere atyne, i ka do të rrugë, tabi, shtabi, tabi, gjithë shka se ka në të mojë rrugë të bërë. Ta në të mafë, ta në të mafë, e kishin bërë këta. Onda, sora nëjse, qashtu ishte. Gjesmish gitmish. Aha, fali shqiptarit. Sora po thëjnë që jo shqiptarit e këqia, jo dojt qia, po si qka hojnë buralara të shyre. Këshini, ju si i thoni shqiptarit të qisë këshini, ku shqiptarit dhe bënd të ndarje ju i këshini. Qakë shqiri, qatë qakë shqiri, shpijen kurullulli, orat, venin, kret kurullulli, ha qko. Ka në shpiti, ka në kret me durecën kraha, ka në bukët, ka në qenë parë më tosë, ka në s'kanë pasa se gjo, nuk kanë ditë gjo. Ka thone se janë shku, se kanë dashë Turkin, janë shku për Turki, kur kanë ditë me shpëtu koka, me shpëtu krytë. Sot shqiptarë përshkojnë janë shtekre, përshkojnë se nuk po i pëlqen puna në Shqipni. Nuk po i pëlqen asë i gjo në Shqipni e në Kosovë, po kërkojnë më mirë janë shtekre. Dhe të bove krasime dhe të Ti gjuhën shqipe për e kajtë të mësu shumë, ti gjuhën për e folë shumë mirë shqipe. E, na, a kajtë arna u që fashë, na ty u qësë dishim që? Krejt, ka arna vërë që folë? Krejt, na arna u që fashë, na ty u qësë dishim, sora, sora e këna mësu. Mra për e këne mësu, atë u që? E, tabi, se ose me kajtë arna u që janë ty u qësë dishim. E, në krejt këto ma, me shqiptarët arna vërë të milionit jetën shkojnë Shtatuj? He, ere, kukoj shia, moj shia ishin odhven, kret Arnaut, na ta ty, betu qes dishëm, Arnaut që foqëm. Sora, sora, ishte umësum, umartu, manejna, knejna, ishte hajat pëjle. Foni me qikine me mitëzën e gëtën e qaj e thëj? Qikine mitëzës. Qikine mitëzës mu përzidoj. Jo, qikine mitëzës, da të ajo dhe të fëll. Dhe të fëllë ajo, ata shumë përzidoj e i herë. Ato pak e ngëjna. Shumë zdybe që. Qaj nuk din shumë që? Qekti. Ani qekti kërë në pasë. Nuk e në gjyshon prej... Gjyshja shtonë? Gjyshja po 3 vjetë isho, menonën e dhe pasë. Gjyshja ime gjyshja kishë pasë? Rahime. Rahime, a? Gjyshja që më dhe që dhe kë Rahime. Gjyshja jam Zulfi. Zulfia? Baba e nanës. Baba e nanës, a? 3 vjetë isho në menonën e vetë, Niksor ishë në orë. Niksor ka në ratë maspari, a? Niksor në kapoze. Kapoze, ti ka shumë shqiptarë kapoze. Kapoze, shumë kapoze. Me lejë kohova, djetë letojnë aty, ko shumë sa i këllë janë.
Krejt me respekt janë, a? Krejt të janë. Jetë që ju në lejë, më thani, kënë stamodion, ju në martur, ju në rriki, ju shkune për stamodion, më vlogën e mabë aty e kanë. Aty e kanë, a? Në unë boba, ju ka dikë. Po, që ka dojshin për Kosovën, a ke afolshin në iherë? Baba e nana... Që ishe mullë e fëllkeshte... I kishe mirë këtë vlasnija. I kishe mirë vlasnija të në Kosovë? Ishe mullë i kishe ndekën vlasnija, ka ishe rorë me gjyshen të hem, me gjyshen zyfi që ishe orë, vlasnija ja kishe një të shkita të, kër ishe orë dhe niksorë, pej niksorit, këtu në të meleke kishe prute një doja bajra me kina posë, aftë ishe në orë, sara me babë gjyshin e kishe në martu gjyshen zyfi, Ere në në kur pas i kishë përhon a i doja që të këmë gjithë një qikë veç, ere në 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 bosh kabull. E në babë gjyshi kishton dhe e boj kabull, pëse mos me bërë. Ju një këpeshkive, ju në orë kishtonën, martë ju në me të ere në në jakë qyri të i desë. Se në gjyshja zylfi 7 djelë. Boba, jam 7 vlazni jo. Kesh djelë, ketë gjollë jo. Kesh gjollë jo. Kotër që të në katun jo. Dyn Samson jo. Shajtë të pasën katun. Këtë vlazni, aty këshem pa dek gjyshes, ty i peshkive, ja këshem i të vlazni. Këtë këtorunave të vetë, ja kësh falon emnat e vlaznive, Sinan, Mevlyt, Ismet, 3-4 vlaznive të vetë, ja kësh një këtorunave emnin. Po, ja kanit një për e vejnë me ta. Kuru plokën që të dërshën që kësë mund, këtë vlaznin e vetë i therë kësë Sinan, Ismet, kështë... Ah, ja është tjekë se më rafë, da, dhe nisi ja kanë vërafë. Gjysha Zylfi, thoi kështë, ja kanë vërë vlaznin dhe aty, këtë thmive të mi, thoi kështë, ja kanë gjitë temnin për molë tyne. Dhe thoi kështë, ti në pjanë gjësë emnin Sinan, ta më mënon, ti në pjanë gjësë Ismet, ta më mënon, dhe kur gjësë thoi kështë, në është, anë i kanë degë vlaznin e të janë gjithë. Kanë herë vishëm në bito, në pojke pek ujti një orë, unë e rëshë pek Prishtinis. O, bre, thojke, i kom vlasnin të atja, mi kje po. A mi kje po, thojke, vlasnin, unë e rëshë pëj, kum po, po që shë zonë. Thojke, ne, a bu kje parë po, në gën një olë së ndje, thojshëm. Po, thësha i kjem po, o, bre, thojke, qysh jonë, a një unë të ismeta se li qaj këpo, zhen, a po burte, thojke, qysh burte të gëtë ere. Po, thojshëm. O, bre, që më erëm, ka të shkojsh, thëjke, mu më bëjke, ka të shkojsh, thëjke, erëm u qëmë, se më kanë qërru, sytë mi po vlasni. Zorë kështë një përshë. Vesh, thëjke, këtu, po vërës të komë. A buki, ka pa e hafësa i që japë të. Imbara, yzile, të aty në, e pak hume kërë. Kërë, thëjke. Edhe ka menu se ka vlezi gjallë, a? Tabi. O, da, sora, thëjke, o, bre, që mërëm, veç pore s'kom, thëjshë, në është, thëjshë, unë e ko marqinin e modë, ku më ty, ku më të që, kur për shkujnë. Se herë shkojshë, o, bre, thëjke, kur për shkujnë, mi po ata vlaznin. Së donë të me shku në Kosovë. Ta, be, mi po vlaznin. Ku vlaznin, jeshin dekret, ku me që, zate, atere s'mershin që, atere jasak, që ashtu i të, bove zjeti këshin bëvë, valla. Valla, bove zjeti këshin bëvë të një. Si shka hojnë gjanëndan gjanë ajërëmështëla. Jo, klub kishin i që shumë. Qa mi bë? Shumë dhe mbe. Thajke gjyshe që ashtu me hungër, thajke zë që ishim. Një asë e marosha thajke në tepsi hinë thatë që pëmë ledhëm në për bohqë që ishëm. Hinë thatë thajke im ledhë shumë i grishëm, shtu në kjepë, krypi që të shumë. Një petë kalamojtë, veç hinë thatë thajke hongë shumë atë petën e lejshëm që ere njëherë mi qitë hinë thatë me hungër. Se dhejke me flet me hongër, mi li kalamoj të avdë diske. Janë kishim pahit gjyshja, kish pahit që tabit, muaj. Në boba ata jo, Allash gërë, që allor boba, ketë me shpija, me kjerë, ketë mirë, jo me që të mlajt në kishin hiqë shumë. Shumë bujtë, ja. Shumë bujtë. Unë da, unë. Tesh, jo. Hajde shko të gjatë një letin, gjatë fikallëve të vesh me tesha. Qa bënë? Era ata që ashtu, sora që ashtë më konë, si që ka dhe një hikmeti po tjerë shpije, po tjerë të isha. Shpije në gjithë atë mirët i kena, molla nuk në përqe kjeso është me krem për edu më të kushe, dëmati është vogën për edu më të madhe, po të ushet s'po në i përqejmë për edu në tjetër lështë. Sot ne nuk dina me uknash, përmendojmë se që kanë heshat të vjetër, që kanë heshat ta na, kur gjo. Jo, ne s'po jekim kur gjo, ne përna më të mirë. Jo, kiku zëmë.
Sot fëmija sa martohet prej fjalë goje po ndahet. A u tha këto nuk po du. Ai s'po du vjerën. Ai s'po du. Në një jaj. Atëherë çfarë po du? Me gjep një vend e mohi. Mo të majt një tjetrin për i organ më nëzhe. Se s'ka pas më qëfar më nëndu. Ta me qinimat, qinimat. Për s'kre që një atë. Një atë. Gjashtë vlasë, një pishëm na. Ta shte një fëmijës një jëtë. Një fëmijë një. Dytor unë, i kom një unit një jëtë. Një unit një jëtë. Një unit një jëtë. Një unit që po flejtë, mësela. Jo, nuk e duha në dhavën e një atë tjene. Jo, kena pos më shku bash. Ke pas me qo në dhe në? Në unë atëre e shkoj, e mësoj ato për krejt, po në unë 52 vjetëm ka dhe. A, ka vdekre. A, e re, në që të mu sa patit. A, që të vajtë një të njëllë dojë e satin Kosovë. E ka, fojnë me ta? Në, fojnë me ta. Si ka e rëndja li dajë satin Kosovë? Osman e ka. Osman Kushi. Kush? Havalli, ja? Havalli, ja? Osman Havalli, ja? Havalli, ja? Fodni për herë me ta, shkoni e vini me ta, i kini gjeta tje ka i roja, i kini. Pejnë një kësore. Pejnë një kësore të ka hekaj? Kom pejnë Istanbul dhe të shku në Kosovë, ja nështë një të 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 Era ajo është ati në Kosovë. Bajram Bilbyl, është në Kosovë, a i kini e gjatë. A fojnë me ta? Fojnë. E naj prej burse ka hekë? Boba, he, prej burse. Boba është sati ka dekë që një mujë. Sot boba, ne e stra në ujë ka dekë. Tam rjojtë mi gjësi kini. Ne korona ka në dekë. Ne koronët, asë kena mujtë më shku asë mollë. Pajte, hajte se po ka dojnë kjo smunje, këto vaksina i bom. Po shkoni e shif një herë Kosovë, na. Po me shku, do shkoni me kërku ati ku ka lejt gjyshe, ku ka lejt nana. Ja, vet më shku qatë me të me qep me po, po. Me shku me e pa i herë. Vesh me po në herë, valdo, e zhigje kom. A, më e zhlem janë, vet më shku me po që i qëtu ka një zhadit. Pe që tu i di ka një qenë, të kënë, herë shëjnë aty i ka leunë, po zorë, valdo. Po i ka ndonë krej? Tona, loj duhtë, shka të shko. Ja? A do toko janë drejtet e shqiptarve, i kanë marrë me dhunë sërbet, se gjithka është regjistru me kudo. Shqiptarët e Turqis janë dëbuar me forës, nuk kanë arrë me shef. Ato janë tokat tuja, me janë kërku biles me i marrë tokat. Ja? Vallahi me i kërku, me bo firma, me i kërku tokat atje krejt. Ama pëthojmë nalet hëllësun, ma dhe mundare u këta qekëtin më qërë, asë pja du të tëke nësë ata. Po është tokë, nuk po e dënë tokën, po e kanë morë ata, e është tokë shqiptare, e kanë bo tokë serbese, po e qujë serbi, pëse mos të marëm, pëse mos të kërkojmë. Ishte. Izim, kurko asë e kina, janë bëjle önimizi, asë qanë kurko është sërë. Skini asë njëri që t'i hapë rrugën, asë t'u drejtoj. Kur gjokë? Po s'ka gjokë, po të kërkojmë ne. Po, ma të e sa të si i kini bëmë e nëmë këtë katonë? Darsma, si i kini bëmë këtu darsma në katonë? E? Kumë i bëmë? Dynëleri, nësë i aptë nësë? Ha? Dynëleri, onë e më këmë Samson. Më Samson i kapë, ja? Për shafë se po më i venë këta? Ha? Po më venë këto, këto ingjit, këto më i kevunë qafë. Ju shku në imrej, pa ta më dore. Ju mrej këmë alë ta? I ke prej jumrije, shumë bukre qekar, thashtë i ke prej martuveshtë. Ja, jo, jo. Po dasë në të i kini po me kongë shqiptare, a me kongë këtë tjerë? Me kongë shqiptore. Shqiptore, a? Arna Uqe për nëjshëm. Arna Uqe, që kongë shqiptore? Ja, më vijqe se def. Kush i bjen? I bjen ti defi da? I bjen ke, foj. Pej, po i bjen defi da? Si def. Nëjshëm bashkë, në përdojshma. Në përdojshma, në përdojshma. Në për Ani moj hati që kënojshë? Qëllë? Qa kënë kënojshë? Cilë të kënë? Qëllë të kënë? A i ke knotin e përdasa, si ke harru, si ke harru. I kënë harru, i kënë harru. Hangi sharko kjo dë nësë? Atla në gjemjo më shimdi? Ani moj hati që? Jo, kënë bilë. Sa e bukur ka dalë nusja, mashallah, mashallah. Qëllë ke veç, amë një kalzoj, hanë me kënë. Kam kalzoj kënë të? Unë e kënë harru ishte. Që këta me dhe të ugo që në shku Boba plaksi ko i e që e në vlojnë venë zot një. Ha, janë kongë shumë vjetë, a këto janë harusët të kongë, a? Ja, ma tëre a dyfënsh. Ha, a i manë menë më kongën si ashtë? Ishte do të potë dhe i ke marru. I ke harru, a? Ta, ta. Bo, jam e kënoj ke një regje. E kënoj në regje, ma, e kënoj ke shumë regje. E kënoj, veç e kënoj ke atëre. E kënoj ke shumë. Boba e kënoj ke Tali Budali. Tali Budali si ishte? Jo, shumë
sora kongë e këshim pas. O boni një njari e ne e kanë thurë në kongë mra. Thurë në bëk në kjera me pia shumë ato. Rereqe shumë e kanë thoshin. E kam vëta gjë me martokët, për e kanë do në kalli qkret, thot e kara kalli me kam. Kalli. Nuk më të kafë shërot, po vështë robi më të robë. Noj këta nonave të quare që djallë, që sugore nonëso, se s'ko nona tjetër. Po. Po vinë hollat, Regja jam grasht e kolit. Qure që djallon, që sudori në unë, sa se s'ko në unë, tjetëra. Ore kryshi, hani pini, nestra regja dhe mashtine. Qure që djallon, që sudori në unë, sa jetë mëjnë. Se ma thove zemre në unë. Se nana për djallit. E datë. Ju ka djek zemë? Në është në hëllëtojt. Tabi, janë të da, jurek janë të kilodë. Allah jardëm etë. A e qëjmë që falë i selam në Kosovë? Hajde o selam krejtve, isho Allah lojnë avë nësip më ullë atje. Isho Allah mire njëherë, e shumë gani dhe gjyshe se pap gjyshe. Me shku atje këtë dhe të takoni atje, kush më ju prejtë atje, ku kini atje të shumë? Te qaj djoli dojes shkyna. Djali dojes, na? E djali dojes t'ju morë t'ju qoj e drejsh atë ku ka lejt gjyshe, e ku ka lejt shpjet e gjyshe të t'ju qoj me pa. Gjene si qkyna atje me sojat zinet? Po zinet, po? 3 vjetra janë shku, me tur janë shku, kete kanë gjithë disa ty, e kanë gjithë disa, i kanë po. Era i doli dojës i kanë morë janë shku, kanë hëngur, kanë pia të njështë. I kanë po. Ona sërën, në hotel kanë netën. E në ju përshkone për shqipë një dje. E në përshkone, në shkjo shumë që ashtu 3-4 vjetra, që i ka të mi gjithë kushtë më ledhëm, po kena qef në herë më shku që ashtu. Me shku me morë, me shku, me i hek malin atyne si s'ka shku të parë, me ja marë ka i dorë dhe pre Kosove, atje ku ka jande, me pru, me ja qitë kevare, me ja qitë kevare, me ja qitë qëshës me i varë, i qëshë i në konë me mleqet tjetë me dhe. Me ja marë një dulje, me ja marë një kumëll, e në varë me e mjel në bache, me ja vu emrin e gjyshës. Me marë i të vogël, i drena filet vogël, me e mjel, me i vu emrin e gjyshës, e me përjetu atë, se ata me ja hek malin aty në se kanë shku tjeket për glu. Me zhek, me zhek janë shku. Me zhek janë shku. U shkërë mu për ata vlasni. Mos me pa dek kur kush belke se shmërzita shumë. Ama ka dhe 7 vlezën. Ama këty në tëve në shkërë. 7 të runa i po, 3-4 vlasni. Asojna, opqinja kreta të ikshin. Kreti kanë gëllë, kreti kanë, nuk di asë vore ti, asë vore ti. Jo, kur gjë. Ja pra këto janë dhimbjet e shqiptarve, këto janë historitë e shqiptarve, këto janë dëshmit e shqiptarve, themi shqiptarët e Turqis janë botur, shqiptarët e Turqis nuk din gjuhën shqipe, shqiptarët e Turqis kanë hikë për se kanë desh Turku, kanë hikë se kanë shku për fejnë, shqiptarët e Turqis kanë 100 vjetë që e flasin gjuhën shqipe, shqiptarët e Turqis kanë 100 vjetë që digjen e përblohen për Kosovë e për Shqipëri, shqiptarët e Turqis janë ato që kanë majtë gjuhën, kanë majtë traditat, janë ato që janë vra, janë prej, janë masakru, janë dënunga, në dhunë, në nëzirë nga shpitë të tyre, janë në të rrutë praktisin gjithë shka kanë, kanë marë rrugët e botës, kanë arë këtu, kur për mëse 50 vjetë asë nuk kanë ditë flasin gjuën turke. Asë kush si ka cënu sepse nuk flasin turqisht, por pa tjetër që kohë ku kanë arë ka qenë kohë e vështirë, ka qenë kohë pëgju, ka qenë kohë skamje, kohë vuajtje, kohë mirimi, edhe kanë heqë, por me tjerës në balit, sot ato janë bërë zotë vetës, por kur pasurie që kanë sot, kur luksi që kanë sot, nuk janë mbylli sy, por nuk janë mbylli zemrë, por akoma edhe sy edhe në zemrë kanë malin për vendinin e vetë. Për mi ka du malin gjyshërve që kanë ardhë para 100 vitesh, ato akoma edhe sot i kanë syt me shku me pa njëherë vendinin e tyre. Këto janë shqiptarë që duhet të ndjekin gjithë shqiptarët në përbotë. Faleminderit dhe në ndishtë një program tjetër. Hajde bëjmë dorë i herë gjithve. Hajde, Allah amanë të. Hajde, Zotë ju rrë gjithve. Allah ju rrë. Faleminderit shumë. Shumë faleminders. Dera në shumë. Shumë faleminders. Allah razi këftë. Burat e dheo të të thirë shinan, ke pas shumë të mirë e shumë të gatë një.